Gjykata e shkallës së parë në Shkodër ka lënë në burg shtetasin rus Igor Kokunov, 15-vjeçari arrestuar me 28 gusht në pikën kufitare të Muriçanit, rezulton i kërkuar nga Interpoli ndërkombëtar rus i dënuar me 15 vite burg. Në muajin shtator, ai u dënua me burg me afat për 40 ditë dhe doli sërish para gjykatës. Këtë martë, Isuf Shehu, avokati i mbrojtjes së tij, tha se duhet prokurori ose ministri i drejtësisë në Rusi që të kërkojnë kërkesën e ekstradimit të shtetasit rus, një kërkesë që është firmosur nga zëvendës prokurori i Rusisë. Avokati deklaroi se është kërkuar azil në Shqipëri për Kokunov, për shkak se Rusia është një shteti pa sigurt dhe që shkel drejtet e njerëzit. Nuk u vendos asgjë, u vendos shtyrja e seancës, sepse prokuroria kishte paraqitur kërkesën e ministrisë së drejtësisë bazuar mbi kërkesën për ekstradim paraqitur nga prokurori i përgjithshëm i Federatës Ruse, më konkretisht nga zëvendës prokurori i përgjithshëm. Duke qenë se Konventa Evropiane për ekstradimin parashikon qartësisht që duhet të jetë ose ministria e drejtësisë ose një autoritet i përligjur për të paraqitur një kërkesë për ekstradim drejt një shteti ku i kërkohet, dorëzuesi që është Republika e Shqipërisë, duhet bëhet verifikimi nga ana e prokurorisë dhe ministrisë drejtësisë, nëse prokurori i përgjithshëm ose më konkretisht zëvendës prokurori i përgjithshëm i Federatës Ruse është pikërisht autoriteti i cili ka të drejtë që të kërkojë ekstradimin e një shteti drejt vendit të tij. Nga ana jonë paraqitni që të gjitha provat që ekstradimi drejt një vendi totalitar që shkel drejtat e njeriu, të një vendi i cili keq trajton të dënuarit dhe të paraburgosurit e tij, nuk mund të kryhet. Kemi referuar në praktikat e fundit të gjykatës lartë, kemi referuar në praktikat e fundit të gjykatës evropiane të drejtëve të njeriut, të cilët pengojnë ekstradimin ndaj vendeve ku të drejtat e njeriut shkelen dhe ku të drejtat e njeriut abuzohen. Ai akuzohet për një vepër penale të cilën ligji shqiptar nuk e parashikon. Që është vepra penale pjesë marrja e titullit ajdut me ligj. Kjo është vepër penale. A mund të ndodhë siç ka ndodhur në rastin më parë me kushtetasit të rusë kanë kërkuar ndoshta azil politik në Shqipëri? Po, dhe kjo kërkesë është paraqitur nga ana jonë, sepse në bazë në vendimit të 2021-të Këshillit të Ministrave, Rusia nuk është konsideruar si një vend i tretë i sigurt. Prajsa nuk është një vend i tretë i sigurt kur ne nuk mundet do të dëbojmë drejt atyre vendeve, jo më të çojmë për ekstradim në ato vende. Kokunov ka qenë subjekt edhe procedimit përpara gjykatës evropiane drejt njeriu dhe ka fituar ato çështje. Posaçërisht për të tilla problematika të cilët ne po i ngrem, po i shqyrtojmë edhe po i kemi paraqitur para kësaj gjykate. Shtetasi rus do qëndrojë në burg deri më 7 nëntor për seancën e rallës, ndërkohë për seancën e kësaj të martë gjykata Shkodrës u blindua nga forcat e policisë.